Haroni të ndishti Gota Show në kanalin e YouTube të Gota News. Prej muaj shtë tërë kemi lën bazdore kinemat, ndeshjet e futbolit, talavat, shishat dhe të gjithë kemi ndejnë në rrjetet sociale në Instagram, Facebook, TikTok, pa limit. I madh dhe i vogël, martuar ose pa martuar, me emër të vërtet ose fake, ditën dhe natën, me roba ose pa roba, kemi qenë dhe jemi online. Ajo çfarë të gjithë vërejnë në momentin e parë që fillojnë lundrimin në detin e fotove dhe të videove online, janë numri i likeve dhe numri i ndjekësave. Të gjithë ndjekim të paktën një person që ka shumë followers. Pra shohim numrat të mëdhenj likesh, views, share, sepse si në shumë fusha të tjera, edhe në rrjetet sociale, sa më të madh ta kesh numrin e followersave, aq më mirë është. Pikërisht për këtë do flasim sot. Për influencerat, që në Shqip do t'i thoshim ndikuesit, por me që globalizimi po i përpin avash avash kulturat dhe gjuhët, edhe ne nuk mund të ndajemi nga masa. Kush mund të quhet një influencer dhe kush janë këto personazhe që kanë shumë ndjekës? Fillimisht të shpjegojmë fjalën e huazuar influencer, që është dikush që ndikon në mënyrën se si sillen njerëzit të cilët e ndjekin. Për shembull, nëse komshia ime shikon atë komshien tjetër, shikon teftën, e cila ka blerë një fustan të ri dhe sa i pëlqen, por nuk do ta blej sepse e ka blerë tefta dhe ajo nuk është një influencer. Ama nëse ajo e shikon në Instagramin e një vajze të hijshme me shumë followers, ajo është më e etur për ta blerë. Do thoni ju si ka mundësi? Ka shumë mundësi se nesër pas nesër do ulet në kafe me shoqjet e veta dhe 99.5% është mundësia që shoqjet e saj ta pyesin, po ku e bleve fustanin? Ku e pe fustanin? Dhe normal nuk mund t'i thoj dot që e pash te tefta që nuk e duroj dot që e kam te lagja. Do t'i thoj që ja pash filanes në Instagram, sepse ajo është një influencere. Ajo një trendet e reja. Ajo shet çfarë ndodh në 2020-ën, çfarë do të ndodhi në 2021-shin. Dhe normalisht kjo gjë do t'i bindi ato që kjo ka bërë zgjedhjen e duhur. Nga ana tjetër kemi dhe profile Instagrami me shumë followers që nuk bëjnë ndonjë gjë konkrete. Thjesht janë vetvetja ose luajnë një rol që i kanë thënë se e bën bukur. Këto nuk quhen influencer, por kanë edhe ato audiencën dhe shikueshmërinë e tyre, e cila me sa duket argëtohet me postimet e tyre. Do thoni ju, kanë dalë lloje-llojesh, sa që bëjnë si kafsh, sa që bëjnë si njerëz, sa që bëjnë si nuk e di. Por në momentin që këto personazhe filluan të fitojnë lek në këmbim të një reklame në profilin e tyre, mos haroni, kjo u kthye në zanat. E si çdo zanat, ai duhet vjedhur nga mjeshtrat. Problemi është se tani nuk dim të dallojmë se kush është mjeshtri dhe kush nuk është mjeshtri. Por hall është ky, është edhe një hall tjetër, që nuk dim se kush janë followersa të vërtet dhe kush janë followersa fake. Pra nuk është aq e lehtë sa ju mendoni. Por edhe për ata prindërit që thonë që mos fëmia im nuk do bëhet dot mjek, apo inxhinier, apo astronaut, mos haroni, ai mund të zhndrohet në një influencer shumë të zotit, i cili mund të hajë në restoratet më të shtrenjta, falas, mund të veshë rrobat firmato, falas, mund të qoftë edhe të ngasë një makinë shumë të mirë, pra falas. Sepse normalisht nëpërmjet postimeve në rrjetet sociale, ai e ka marketuar këtë brand. Ama shikoj shumë njerëz që bezdisen nga ky fakt dhe na kanë shkruar shumë në redaksin ton. Ne punojmë si qenë nga mëngjesi deri në darkë dhe këta që bëjnë si qenë janë duke bërë lek edhe fakt. E vërtet, por bota e civilizuar nuk ka vendosur një etik në rrjetet sociale dhe ka një arsye, besoj. Fundja të gjithë ne e kemi në dorë se kë do ndjekim apo jo. Në qoftë se postimet që ju po shikoni në rrjetet sociale
nuk kanë pritshmërinë e duhur. Për shembull, nuk kanë motivimin e duhur, nuk kanë argëtimin e duhur, nuk kanë çfarë do logjie që ju jeni duke kërkuar. Mjafton një unfollow i thjesht dhe pastaj të vazhdoni në profilin tjetër. Ky ishte monologu për sot. Nga unë shumë të fort, ju përqafoj shumë fort. Dhe do vazhdoj të ashtu në pjesën tjetër të emisionit. Le të themi që je duke qëndruar në klub ose je ulur në plazh, edhe shikon një gocë shumë të lezetshme që po të hap syt edhe po mendon me vete si çkosh t'ia marrësh numrin ose si ta pyesësh për Instagramin. E përshëndetje, unë jam Tatani dhe sot do pyesim njerëzit si flirtojnë shqiptarët. Le të shkojmë ta zbulojmë. Well, besoj se do fillojmë nga disa shikime. Edhe... Si për shembull, ja, unë jam ai çuni me cilin do të flirtosh, si do më shikoje? Edhe nuk e di, domethënë, do prisja pastaj që shpresoj që ai të mos jetë shumë koktut dhe ta kuptoj. Koktut. Se çfarë dua të them unë me? Edhe që të marrë hapin e parë ai. Po. Super. Mirë, po ta marrim çikë nga ana tjetër e medaljes. Tani kur një çun është munduar të flirtojë me ty, domethënë, çfarë veprimesh ka bërë ai? Këtu kene shqiptarët lën shumë për të dëshiruar nga ana e flirtimit, se gjithmonë tregohen ose shumë intruziv ose e shprehin shumë hapur që sa e mirë që keti më shpirti ose funksionojnë këto? Jo, fare. Është një big break turn off çfarë do të gjëja. Po ç'a mund të thotë këtyre tipave që po na ndjekin, që i përdorin këto lloj gjëra, shpirti rrushnik. Jo, mos i bëni. Është e tmerrshme dhe nuk është se neve na bën të ndihemi më të bukur, domethënë ai lloj ngacmimi nuk të bën të ndihesh as më bukur, as më hot, as një gjë, thjesht duket vetja si një objekt, si një kafsh që po të shef prapanica, shala, kjo, ajo, domethënë po ne na vlerësojnë nga pjesët, sikur jemi pjesë përmbim për makina, kështu që mendoj se ngacmimi duhet të jetë shumë në mënyrë më indirekte dhe ju lutem mos i objektivizoni femrat seksualisht. Mundësisht me shikim. Po. Pastaj ke parasysh ideja kur ti kalon gjithashtu do marrësh diçka dhe kalon afër ti si bëj një prekje të lehtë. Po, më falë. Tamam fix. Pastaj para se çfarë do bëj tani më pas. Pastaj po ishte i zoti i lumt. Tamam fix. Po skapi gjë pastaj? Mirupafshim. Hajde tjetri. Po. Mirë. Po raste të tjera ka pas janë munduar të flirtojnë me ty pastaj, domethënë një çun edhe si ka reaguar ai? Si ka reaguar, si është munduar ai? Bravo, po, si është munduar ai? Më duket e njëjta metodë, kjo është se si unë e kam mësuar këtë mënyrën time të flirtimit. E, ke pasur çik sukses me këtë mënyrë? Jo, s'para për që të flirtoj, të thep drejtët. Mirë, në bazë të gjërave që ti ke kaluar, domethënë për gjitha gocat që po na ndjekin, çfarë këshille do jepje? Që ti ndihmoj ato të përmirësojnë lojën e tyre të flirtimit? Thjesht ideja e vetbesimit dhe eye contact i fortë. Po, kaq është. Do t'ja ngulni syt kështu. Po jo ke si një manjake. Por thjesht si me stil. Po, fiks. Po ne ka fshim buzën në ai gjë kështu, në ai gjë të lehtë. Që është e djegur goca? Po, kjo gjë tregohet nëse bën një gocë këtë gjë? Jo, var, vetëm qoftë ja ka qefi për. Po. Nëse është direct down to fuck aty pastaj, e ka fshën gjak buza. Po, po. Dhe më, domethënë, për herë të parë të di çaj në çokoladë në gjë kështu. Ajo është tre çadra më andej. Tre çadra më andej. Ose do t'i qoj lulli me në dika tjetër, dhe disem shko shtu i asaj vajzit që t'ka qefa i quni. Lulli aty në plazh? Po. Ose në i gjo qëri për qenë në më dhe nësaj. Po s'ki nga ta dishtë, ajo është lartë ti akoma se ke njoftë atë gocën. Se di, ka shka. Mirë, po rastet tjera ke pas për shemë që një gocë t'ka pas qef ty edhe t'ka hedhë kunja, këshu shenja e gjona? Je, kam pas. Shef, të më thëmë, ka pas shef ajo, jo, pas... Qa bënda jo, qa bënda që të të binte në sy ty? Ajo, ma bënda të më thëmë këshu me shenja, njëni me tjetërin... Qa shenja është bënda? Që? Po, po... Qa donde me të regu me këte ajo? Të më thëmë që lidhemi bashkë njëni me tjetërin... Këshu, të thonë të këshu në distancë? Po... Edhe mu së parën për qete, të më thëmë, e së tash... Jo, të shë... E kesh të Në të ndrejtë nuk para flirtoj, por... Po në rastet kur flirton, si flirton?
thjesht shikim, nga asgjë më shumë. Si është flirtimi tipik i një goce? Domethënë ti nëse tani varet nga femra, nga lloji femrës. Unë personalisht e vetmja gjë që bëj nëse do flirtoj, por nuk flirtoj, do ishte thjesht shikimi dhe asgjë më shumë. Në që se do mërë në situatën time të tanishme, për shembull, nuk do e bëja, sepse e kam një të dashur, për shumë e zemë që ose do... Teorikisht? Po, teorikisht. Nuk do e bëja. Nuk do flirtoj e fare? Jo. Pse? Po, nuk do e ndija atmosferën për flirtime një vajzë, e cila ka ardhë një parti, e zemë ose është duke pirë alkohol, ose... Nuk do e shifja si... nuk e ti... Si shenjestër? Shenjestër, bravo. Po, do e humje si mundësi, se vartë, do ishte shumë e mirë, a kupton? Didi është plot me peshë, mendoj. Okej, okej. Pas raste që një gocë t'ka pa edhe ka qenë duke flirtu me ty, si ç'a veprime ka bë? Shumicën e rasteve është, do më thënë, kërcejmë pranë te, e ke parasysh. Me kërcim është zakonisht, do më thënë, shikimet, ngullin shikimet, do më thënë, duan ti ti shovësht e kësa kërcina fërte, ti bësh e knollë, që ke parasysh. Këto zakonisht, nuk është janë shumë obvious. Okej, okay. Tani për gjithë qunat që po në ndjekin, cilat janë ca këshilla që do jepje, që gjithë këta të përmirësojnë lojën e tyre, mënyrën si flirtojnë? Ec me lojën e saj, ke parasysh mos bëjt qëfar të vjen direkt në mëndë, ti shkosht i flasësh dhe kodion, ta përshëndesësh direkt, shiko qëfar vibe i ka, shko me stilin e saj, ke parasysh, edhe në që ose duhet të regosh pak më ndryshë nga vetë, ja thjesht shko si që është ajo, ke parasysh. Kjo, okay. Pas taj, që ose klikon, vazhdo në vetë, e s'ke duke pa, duke po. Shpa. Mirë pra, këtë ishën dhe përgjigjit e pyetjes së sotme. Shpresojmë t'ju kemi ndihmuar sa do pak në përmirësimin e mënyrave tuaja të flirtimit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe aty më poshtë, që të merrni njoftimin sa herë ne ngarkojmë një video të re. Deri atëherë, kalofshim mirë dhe flirtim të mbar. Dhe me që jemi në temën e influencerave, sot kemi ftuar Chancelin, e cila do na shpjegoj sfidat të cilat kanë personat që bëjnë këtë zanat sot në Shqipëri. Mirë se më erdhe në emision. Faleminderit për ftesën. Ne sot do mundohemi të kalojmë sa më mirë dhe të shpjegojmë, të japim sa më shumë shpjegim të rinjve në Shqipëri, të cilat duan të bëjnë këtë lloj profesioni, se më shndëruar në profesion tashi, dhe shpresoj që t'i japësh sa më shumë informacione dhe ti dhe të kenë, ose të shohin të këty një si tip pikë referencë për atë se çfarë duan të bëjnë. Shpresoj të ndihmoj sa do pak. Në rast të parë, një shpjegim për veten dhe për atë çfarë ti bën dhe si e zhvillon ti aktivitetin tënd në rrjetet sociale. Do që filloj rreth vitit 2016, pra 4 vite më parë, sa po kisha mbaruar gjimnazin, doja që të kisha diçka të timen, edhe që të tregoja pak pjesën e fotografisë, veshjeve, duke qenë se kisha shumë qejf. Dhe më pas fillova të hapja një website të timen, ku publikoja çdo javë artikuj rreth Ke edhe një website pra, përveç? Po, gjithë ka nisur në një website, nuk isha një insta blogger, siç është fokusuar më shumë ideja tani. Sepse është edhe më e thjeshtë për ta, mjafton të hapi një account në Instagram edhe. Po, ishte pak më e thjeshtë dhe në atë kohë pjesa e blogut njerëzit kishin pak më shumë durim mesa duket lexonin. Po tani nuk kanë durim fare dhe më pas kalova tek pjesa e insta blogger, siç janë shumica. Tashmë. Dhe vazhdoj të publikoj veshje të përditshme, mundohem të jem sa më thjesht, pra me veshje që unë do të vishja realisht, jo thjesht për një foto në Instagram. Dhe pra jo për të shitur mend me pak fjalë, po atës me të vërtetë që kanë nevojë njerëzit për të veshur për ditë. Tashi se është një pyetje që të gjithë ata që janë të famshëm ose kanë një numër të madh followers ashtu pak të në Shqipëri, kanë kaluar si eksperiencë. Keni pasur raste kur ju kanë tentuar t'ju hakerojnë ose ju kanë hakeruar Instagramin? Po, ka ndodhur, dhe në fakt ndodhi nga një kompani e cila më kishte shkuar të përbashkëpunim. Pra, kishte një biznes i krijuar tashmë. Dhe më kishte vendosur që kishte prezantuar veten e vet, ja ky linku mund të shohësh produktet tona. Shtyp linkun unë direkt në moment,
Instagrami u stopua. Dhe arritë ta ktheje pastaj. Arritë ta ktheja, duke qenë se ishte kjo pjesa që Instagrami të shkruan të njofton direkt që kushtet ka hyr. E mora, po? Por që në atë moment u fiksova gotxha, ishte një 10 minutë që isha e terrorizuar. Ti ke dërguar pra dokumentet e tua, ke të verifikuar si Instagram apo nuk është madhe tikun blu akoma? Mm-hmm, po ke dërguar. Po, normalisht edhe Instagrami të njofton vet momentin që dikush tjetër hyn në llogarinë tënde dhe ke mundësi të ndryshosh pasuar. Pra, një këshill për të gjithë ata që po na ndjekin, bëni kujdes se ku do klikoni dhe për zgjidhni mirë kompanitë të cilat vendosni që të bashkëpunoni, okay? Një pyetje tjetër është se duke parë unë i kam parë postimet e tua dhe faqen tënde dhe kam parë që janë të gjithë ndjekësa real shqiptar më tepër. Por duke parë që në Shqipëri, domethënë ose blejnë Instagrame të gatshme ose shtojnë më tepër në të shkuarën. Kam pas shtuar për shkak nga 50.000, 100.000 followers sa nuk, ndoshta fake, ndoshta thjesht nga një shtet tjetër, për shembull nga India ose kështu thjeshta për të treguar që kanë shumë followersa. Ke pasur ndonjëherë në një audiencë nga ndonjë qytet i çuditshëm në botë, për shembull, ose apo gjithmonë ka qenë Tirana ajo që ka qenë? Po, sigurisht, domethënë pjesa më e madhe janë nga Shqipëria, më pas janë disa nga Kosova, Shtetet e Bashkuara, Gjermania. Aty ku ka shqiptar pa më tepër, jo nga këto vendet, për shembull, që kanë shumë popullsi. Jo shumë të lartë, domethënë, pak a shumë, prapse prapë edhe po del nga Shtetet e Bashkuara, pak janë. Popullsia ka fjalën për shembull Kin, Pakistan, këto, e ke parasysh që atje mjafton që të dali. Jo, prapse pa edhe nga Gjermania që del aty për shembull, besoj janë shqiptar të Gjermanisë. Të Gjermanisë. Po pa ka tet, nuk e di se sa është bërë numri shqiptarëve tash në Gjermani. Ti pak a shumë më the që je më tepër në këtë pjesën e veshjeve më tepër, apo jo, pra reklamon veshje tek Instagrami jot, dhe veshje casual, pra ato çfarë me të vërtet do t'i hynin në punë ndjekësave të tu. Por kemi parë që në të shkuarën, se tash ka qenë edhe kjo periudha e karantinës, por në të shkuarën për shembull ka pasur edhe oferta, për shembull për të shkuar në një shtet caktuar me të gjitha të paguara. Mjafton që ti bëni të reklam vendit, për shembull ka pas nga influencer sa të tjerë. Ju ka ardhur edhe juve një kështu ofertë nga për shembull hajde në Capri se më kjo pjesa më shumë është për pjesën e travel blogger. Unë e vetë me bashkëpunim që kam patur kanë qenë me agjenci udhëtimi që kemi shkuar për të reklamuar vendin, pra dhe mënyrën se si ajo agjenci realizonte që nisja nga avion këtu deri në pritje dhe finalizimin e gjithë pushimeve. Po? Por jo një ofertë mirëfill të atit, por besoj se është më shumë diçka që i përket travel bloggers se sa travel bloggers. Okej. Okay. Pra ata kanë pjesën më funny, ata kanë pjesën më të bukur. Po në fakt më argëtuese. Argëtuese. Domethënë hajde ti në, ku ti në Zanzibar, hajde këtu edhe do bësh pushimet dhe do ta publikosh apo kënaqesh. E kupton që ka fantastike. Po, blogerët që janë të huaj edhe pse merren me modën, shumica e prej kanë oferta të tilla, besoj. Duke qenë se kanë edhe ndjekësa më të larta, jetojnë në shtete me 8 milion banorë. Okej, tash të kalojmë te kjo pyetja që besoj që të gjithë shqiptarët e kanë obsesion, se mos ta them kështu domethënë sheto fare sa lek bën, po të them a jetohet vetëm me të ardhurat që bën nga Instagrami? Këtu në Shqipëri për momentin jo, nuk është se kalohet domethënë gjithë muaj vetëm merresh vetëm me pjesën e Instagramit, por që jashtë shtetit kalohet shumë mirë. Okej, pra duhet të ketë ose një popullsi të madhe ose një popullsi që ka lekë, pra. Një edhe biznese që të kenë një strategji të mirë field marketingu, që të kenë një buxhet të dedikuar vetëm pjesën e marketingut dhe sidomos pjesës së Instagramit. Okej. Ka të hyjë më shumë fuqi tani. Domethënë këtu, domethënë nuk fitohet. Domethënë diçka që shtes, por nuk është se jetohet vetëm me të. Okej, u zhgënjeva. Jo, bëshaka se ka plot mundësi, do me thënë, se edhe kjo është një lojë si puna e shitjeve, që njerë një muaj bën, një muaj nuk bën ai sa shduhet. Por, unë doa që ta kaloj pak, të dalë pak nga pyetjet që më ka përgatitur stafi, dhe të flas pak për këtë pjesën e punve që vinë nga jashtë, dhe punve që vinë nga brenda Shqipërisë. Mm-hmm. Pra, ofertat për të reklamuar diçka, më tepër vinë nga jashtë,
Shqipëris, mm-hmm. apo vin nga biznese shqiptare? Kur në fillim personalisht, për shkak të. Po, në fillim kur kam nisur, ka qenë më shumë nga filmat e huaja. Mm-hmm. Duke qenë se në vitin 2016 kishte bloger normalisht, ishte ekzistuese, nuk është se isha unë para. Por që në këtu në Shqipëri nuk është se ishte ky termi bashkëpunimit me blogerët. Aq shumë sa është tani. Po. Dhe me filmat e huaja kam patur më shumë dhe normalisht kanë qenë edhe më afatgjata, domthonë kanë nisur që në atë kohë dhe vazhdojnë akoma. Kurse me filma shqiptare kanë nisur më vonë. Domethënë rreth 2 kisha 2 vite që bashkëpunoja dhe më pas filluan filma shqiptare. Për shembull, si fillon kontakti? Për shembull, ata shohin accountin tënd mm-hmm. dhe thon të shkruajnë, nuk e di ku të shkruajnë, ke lënë një form kontakti, të shkruajnë një mesazh, si hyn pra e gjithë kjo, si bëhet kjo marrveshje pra për dikë që do ta di. Pra ti për shembull e zëm, ata shohin që kjo ky personazh, po të thuaj kështu, apo ky influencer ka 20.000 ndjekës për shembull në këtë territor, pra, dhe ata duan të shesin produktin e tyre në këtë territor. Dhe shohin pastaj kush është mundësia për të reklamuar brendin e vet. Sigurisht kanë të pjesën e idesë së serimit të territorit ku duan të shesin produktet e veta. Dhe më pas normalisht bizneset huaja kanë edhe një departament të veçantë për influencer management, që këtu nuk ekziston fare. Nuk ekziston akoma. Dhe ata hyjnë direkt në kontakt me anti-emailës. Përgjithsisht gjithë ne kemi, duke qenë se kemi një Instagram publik, kemi edhe një email të shënuar që në përgjithësi në email ja u dërgojnë. Kështu që bëni kujdes se të gjithë ata që nuk përdorin email në Shqipëri, se ka shumë njerëz që nuk dinë nuk e dinin, por shumë do më jepni email pritse më shkruaj në Instagram se ose ja ku ke numrin në WhatsApp. Okej. Si të lindi pra kjo ide në fillim, se ma shpjegove pak në fillim, po si të lindi kjo ideja për të shpërndarë pra këtë influencën tënde për veshjet apo për kozmetikën dhe çfarë kënaqësie të jep? A të jep kënaqësia apo tash i ka ardhur ai momenti që e bën thjesht si punë? Jo, realisht kur e nisa fillim nuk e mendova fare që mund të kisha bashkëpunime, mund të kisha diçka, një fitim në fund të muajit. Ishte thjesht pure shef. Okay. Ishte gjë për shef. As nuk e mendova që do rritej Instagrami. Thjesht okay, kam pasion për fotografin, kam që veshjet, okay, po i ndaj. Nëse do rritet, por që do ja lia kohës. Okay. Tani u rrit nga ngadalë, kështu që nëse ka fitime, pse mos i pranojmë, por që nuk është se ishte diçka që mendova vetëm për biznes. Dhe nëse kam ndonjë gjë që mendon tani si vetëm për fitim, më mirë mos tani si fare. Okej, okay, se duhet ta ketë edhe pasion, pra që të duhet durim edhe duhet ta ketë edhe pasion. Po ne pati pasion, do ketë durim pastaj varet. Po, besoj se po. Se normalisht në muajt e parë nuk do shohë asnjë asnjë fitim, le të themi. Okej. Tash i për të ardhmen, ti vazhdon domethënë të jesh me të njëjtën ide, pra do ta rrisësh këtë gjë, do ta vazhdosh, do të rrisësh fitimet, do që ta merresh me këtë gjë full time në të ardhmen. Pra, do e shohësh si biznes, apo do vazhdosh të ta quajmë pra si një pasion? Në të ardhme, pra, cili është synimi jot? Dua që ta rris normalisht, nuk është se u bë gati 4 vite që investoj në atë platformë. Je bërë profesionistë tashmë. Pse jo të mos vazhdoj akoma ta rris dhe normalisht ta përdor Instagramin tim për një ide biznesi që mund kemë për ta suportuar nga ana marketingut. Kjo është ideja ime, dhe më thënë, kryesisht. Për të paktën 5 vite të ardhshme, le të themi. Tashi këtu në Shqipëri më, domethënë, shqiptarët në përgjithësi bien shkurtë. Ke parasysh edhe në vend që të punojnë për të rritur audiencën e vet personale ose të biznesit të vet, i bien shkurtë dhe i thonë o gocë, ti ke kaq followers, sa para do të më japësh Instagrami për shkak. Mm-hmm. Kupton? Edhe ata kanë bërë këtë pyetje dhe sa ka qenë oferta për shembull për të bler faqen tënde të Instagramit. Oferta më ka ardhur, por nuk është se ka patur me një shifër. Thjesht dëshiron të shëzë për shembull Instagramin, duke qenë se nuk është se kam qenë interesuar, për këtë ka qenë e prerë jo dhe gjithmon. Nuk është se okay. Nuk kanë ofruar një shifër. Po, për shembull ndonjë rast të njohur që ti di disa e ka shitur për dikë, për shembull që do ta di që po na dëgjon tash dhe thot ore sa shiten, sa blien këto faqe të Instagramit. Kam dëgjuar që diku te 10.000 followers sa mund të shiten diku për 200-300 euro, nuk e di sa e sakt jam, mm-hmm. por që kështu kam dëgjuar për dall. Po nuk kam. Pastaj varet sa i aftë është tregtari, varet sa aftë është sa reklami bën shikose ky Instagram është kaq aktiv etj etj. Okej. Okej, tash i kalojmë te diçka tjetër.
cili ka qenë postimi më i suksesshëm i jote? Se në përgjithësi këto faqe të Instagramit apo qoftë edhe kanalet e YouTube-it, ose qoftë edhe postimet në TikTok për shkak të kohës së fundit, gjëja që është më kuriozore është sa virale ka shkuar një post për shkak të kësaj. Cili ka qenë posti jot më i suksesshëm edhe çfarë ka pasur, cili ka qenë kontenti i këtij posti? Pra. Tani beso njerëzit duan më shumë kështu postime kreative, nuk se duan ato pozën që kemi pas bërë klishe më parë, vendosni këmbë përpara thjesht duke format të trupit edhe kaq. Për shkak gjatë muajve të karantinës, një nga postimet që më ka ecur më shumë ka qenë një postim që kam bërë me disa drita, isha ulur me një fustan. Ishte goxha kreative, si ishte pjesa e dritës që ishte kapur goxha mirë. Ndryshe nga disa foto të tjera që dal pak më thjesht, domethënë njerëzit kërkojnë gjëra pak më kreative se është mësuar syri, duke parë gjithmonë dhina gjëra dhe domethënë pjesa kreative besoj tani është bërë një pikë e rëndësishme. Okej, okay, kush ka fantazi nga ju? Kush ka fantazi? Dijeni që keni një diçka plus për ta hapur faqen tuaj në Instagram. Okej. Okay. Çfarë të mban të motivuar për të vazhduar për ditë të postosh? Ti poston një sa herë poston në ditë? Një apo poston një herë në dy ditë? Parafërsisht 3 herë në javë, 4 herë në javë, kaq, jo më shumë. Dhe më tepër bën story se sa bën poste. Story janë përditshme, okay. Pandashme. Një ndër problemet që kanë shumë goca në Shqipëri për të ndjekur ëndrrën e tyre, qoftë për të bërë këngëtare, qoftë për të bërë aktore, ose qoftë edhe për të bërë influencera, është ndoshta paragjykimi nga familja për shkakun, ose një pengesë që i jep familja, do jo një mbështetje, ose edhe nga i dashuri, pra, ose i dashuri i fejuar i burri për shkakun, që ndoshta mund të bëhet xheloze, thoj pse poston ti veten aty etj. Instagrami do ta menaxhoj unë, siç bëhet në vazhdon akoma, besoj bëhet në Shqipëri, ëh. Nuk e di se sa njerëz e bëjnë, po besoj edhe bëhet. Kështu që fillojmë me a ke pasur mbështetje nga familjarët e tu për ta bërë këtë? Po, që në fillim, fakt, edhe mami vazhdon më suporton, sidomos ajo. Një pjesë të mirë të fotove madje ajo më realizon, duke qenë se nuk është se kam shumë kohë dhe në fundjavë i ngjesh të gjitha postimet, siç e di edhe Fatjeti. Dhe Fatjetin e përshëndesin. E përshëndes. Kështu që në fundjavë bëhet çdo gjë dhe kam më mirë që të dal me mamën dhe të mbarojmë këto punë shpejt e shpejt. Okej, okay, pra të ndihmon, e ke mbështetje. Po, shumë, po. Ndërsa për pjesën e dytë që preke, besoj të prit një sekond. A do ta bëj edhe nëse ta kishte kundra, do të kishte kundra familjarët e tu? Po nuk besoj, domethënë, familja ime nuk besoj se do ishte kundër. Për asnjë gjë, duke qenë se ka një content shumë normal, shumë pra nuk është se ti bën crazy stuff aty e del kështu publikon foto për shkakun. Është gjëra kreative, po jo në një gjë jashtë kornizave që. Okej. Kalojmë te pjesa tjetër? Për pjesën tjetër shumë goca e kanë këtë problem. Un akoma nuk e kam këtë lloj. Po më i thot ai nuk ka. Ti tash je me mua pik, nuk ka. Çfarë është ky Instagram që ke ti? Çfarë janë këto 70 njerëz që të shkruajnë aty? S'ka më. Tani kush do që më njef mua ose çdo lloj gose që merret në pjesën Instagram. Ose ti nuk do përzihesh me këtë njerëz, me këta njerëz. Domethënë që momentin që më njef Instagrami është aty, kështu që më njef mua bashkë me Instagramin, se sot të gjithë të bëj pak follow. Ti është mua veti i parë, kështu që. Okej, perfekt. Do na pranonin kështu siç jemi. Dhe kjo ishte intervista, besoj do qëndrosh pastaj për lojën. Po, këtu jemi. Okej, perfekt. Unë mendoj që u kënaqem, stafi, u kënaqem gjithë. Po, kënaqem. Okej, perfekte. Kaq do ta kishte lëshuar ti atë muzikën. Dhe lëshoj muzikën. Baje, tashi do jemi me Jona Riza, një influencer e tjetër, dhe pastaj më vonë do kemi lojën, një lojë shumë të bukur me pantonime, ku do jemi të gjithë gati për të gjetur fjalën që skuadra kundërshtare do jemi bashkë, unë do jem me Xhanselin apo me Jona, me Jonën. Apo të vendosim skuadrat. Të vendosim skuadra pak më vonë. Okej, okay, perfekt. Tashi do jemi me Jona Rizajn. Ajo është një influencer shumë e suksesshme. Do na tregoj sot edhe ajo do japi edhe ajo këshillat për të gjithë influencerat që kanë mbetur në tentativë ose që duan të fillojnë të bëhen influencera dhe çfarë është kjo, pra çfarë është ky zanat. Do na shpjegoj ajo, por qoftë edhe për eksperiencën e saj personale.
Jam shumë i lumtur që e kam në studio. Si je? Ta mbajmë që të këtu. Kënaqësia është ime. Okej. Okay. Unë ndjeve mirë këtu kur erdhe te show? Po, çdo gjë. Është ambienti shumë i bukur dhe më pëlqen shumë. Okej, okay, perfekt. Unë them që të kalojmë direkt në temë se pasaj me Zipo Press të fillojmë lojën. Më than ata të regjisë që mos e nxirr që në intervista që do bëjmë lojën, pasaj ti do jesh te loja. Po. Do bëhemi bashkë në skuadër. Okej. Okej. Tash unë i bëra një pyetje dhe Xhanselit pak më përpara dhe këtu në Shqipëri normalisht njerëzit duan të bien shkurt. E kupton, nuk duan të punojnë që të rrisin audiencën e tyre sociale dhe gjejnë një faqe me shumë followersa dhe kërkojnë, tentojnë që ta blejnë. A ka pas raste tek Instagrami jot që të thonë shiko gjot, ti ke 20.000 ndjekës dhe sa lek do t'ja ndryshosh emrin dhe unë t'i ve emrin e biznesit tim ose thjesht edhe emrin e vet? Po, ma kanë kërkuar, por që nuk më kanë dhënë një çmim, thjesht ja kanë prerë shkurt, duke qenë se unë e kam ngrit vet edhe. Ti nuk do ta japësh, ëh, nuk do ta. Normalisht jo. Të kanë dhënë një çmim? Jo, çmim jo, sepse e kanë prerë shkurt. Okej. Okay. Po, për shembull një shoqe tjetër që mund të kesh pasur, për shembull që di që e ka shitur, di që sa vlejnë këto? Nuk. 1000 euro. 1000 euro. Po varet, domethënë sa ndjek sa ke. Varet gjithmonë. Pra mund ta rrisni Instagramin. Pap një muaj, dy muaj e shisni, o prisni një tjetër e shisni, është profesion edhe ky, ta dini tre ti faqesh. Është pak e vështirë në fakt, më rrit, se normalisht duhet bësh lojra, bëhet fjalë ti kesh të vërtetë se kështu fake, ke pa fund, kështu që. Po ti ke pasur raste kur ta kanë hakuar, më fal, sepse këtu hakeruar, ma kanë shkruar gabim kush e ka shkruar. Hakuar Instagramin? Të lutem mos ma kujto këtë pjesë sepse ka qenë. Edhe ti pra, të gjithë VIP-at shqiptar i kanë hakuar Instagramin. Që është gjithë ata që kanë followers, pra, ty të kanë... Po, ma kanë marrë, ka qënë një gënjeshtër shumë e bukur për mua, sepse u gënjeva shumë letë në thënë drejtë. Thjeshtë më ka ardhur një email, ku më thoshte që adresa juaj është pranuar që ju të merë një atë t'i kom blu. Aha. Që fati, po? Në këqënë se unë jam pjesë dhe një seriali Lokomotiva, thash okej, okay, nga seriali. Pra je dhe aktore, përveç se je influencer, je dhe aktore, okej. Okay. Thash okej, thash jam pranuar, sa mirë, pse ka që thjesht qënka, e këto. Futem, ja pasordin aty, që të shof, më morë. Të këshin marë, pasaj arritë të akthej. Qarat e mija, ke ide. Sa kos gjatë kjo humbja e Instagramit tënë? Pra... Ka ishëm për gati 10 ditë, dhe unë për 10 ditë kisha ditë lindjen. Edhe goca ndërkohë që bëheshin gati, çfarë do veshin, thamë shumë kreative kështu. Ti ishe duke qartë. Dua që ditëlindja ta bëj gjithmonë të bukur, ti thash goca, nuk ka ditëlindje sepse nuk e festoj. E ke seriozisht më thanë, nuk do festosh ti ditëlindjen? Tash nuk e festoj ditëlindjen, jam shumë e mërzitur dhe vetëm çaja. Po. Nuk po gjeja dot një zgjidhje. Pastaj sa ka ndihmuar një shoku im, Lamberto, ai merret me këtë pjesë. Dhe një ditë pas ditëlindjes, domethënë. A të bëj një krahasim më kështu që nuk e di a bëhet ky krahasimi, po për shembull para 100 vjetësh shkonin edhe i vjedhnin livestock njerëzve. Shkonin i futeshin në shtëpi, merrshin kështu. Sot i vjedhin Instagramin. Do të kanë ndryshuar gjërat. Edhe okay, kam marrë një ditë pas ditëlindjes dhe tash kjo është durata ime, këtë dua dhe nuk dua asnjë që tjetër. Do ishte çfarë ditëlindje ishte kjo? Sa mbushje? Ka qenë në dhjetor, 19 u mbushë 24. 24 vjeç, ishte ditëlindja më e bukur e jote apo sa? Okej. Tashi me që besoj se do ke shumë ndjekës dhe normalisht besoj shumë prej tyre do jenë edhe meshkuj. A ka pas tentativa nga meshkuj që të ndjekin aty që të të thonë o shiko do dalim bashk ose pra nga ndjekësit e tu, a ke dalë me ndjekësit e tu pra dating ose kështu? Ja. Nuk i kthem kështu. E shef pra thjesht si biznes, ose nuk e shfrytëzon, ose nuk e shef në atë formë pra këtë. Jo, absolutisht unë kam biznes edhe okay, mesazhe nga meshkujt është normale që do kemi, jemi femra mbi të gjitha. Dhe mesazhet që mua më vijnë janë diku mesazhe të tukuruara, kështu që mund të shkruajnë çfarë duan dhe nuk është se ja hap ndonjëherë apo të kthej përgjigje. Meqë filluam që në fillim me këto pjesët ku dërgojnë mesazhe jo të vërteta, për shembull, a ka pas ndonjë brand të huaj i cili të dërgonte një mesazh në cilën të thoshte po ti më reklamo mua për të produktin tim etj. Dhe në fund pasaj nuk të ka paguar? Kompanitë të huaja ka pasur, se dërgojnë shumë emaile, domethënë nuk kam e vetmja që më dërgojnë, po që nuk kam pranuar bashkëpunim, duke qenë se bashkëpunimi me ta është pak, unë e quaj domethënë nëse ata më kërkojnë që unë të blej produktin e tyre, mund ta marrim me 30% zbritje dhe të bëj reklamë duket gjë shumë e kotë.
Dhe nuk e marr asnjëherë mundimin, domethënë që bëjmë këtë. Okej. Okay. Pra ata ty të ofrojnë, shiko, blije ti një produktin po, tim, mbaje stok ti dhe pas po ne thjesht do ta japim ty me ulje, ha? Po, kjo është interesi i tyre. Po, po në rastet për shembull ku të kanë thënë që të kanë kërkuar ti ke bërë një punë dhe ata nuk të kanë paguar në fund, jo, ke pas, nuk e pas në këtë rast. Jo, kanë qenë shumë korrekte edhe. Pra për juve që po na ndiqni, ju influenceret dhe influencerat e rinj, dijeni që ka shumë gjëra në këtë botë, shumë mistere dhe ne sot me Jonën po mundohemi që t'i zbulojmë. Që të bëj një pyetje përsëri me këtë, ja bëra pak edhe Gjenselit. Me cilët klient të pëlqen të punosh më shumë? Me klient shqiptar, pra ose me cilët ke punuar më shumë? Me klient shqiptar, pra biznese shqiptare, apo me biznese të huaja? Unë me biznesi shqiptare kam punuar, mm-hmm, si ju thash që nuk i kam pranuar të huaj. Nuk i ke... Jo, nuk kam pas interes deri tani, nëse më ofrojt në një ofertë më e mirë, pse jo. Mm-hmm. Okej, okay, perfekt. Duke qenë se ti ekspozon shumë fotot të tuat në rrjetet të tua sociale, a ke pasur raste, se normalisht të gjëra ndodhin në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri, a ke pasur raste që dikush për shembull të fiksojë keq me ty dhe të shndrojë në një stalker? Stalker, besoj e kuptoni, e kuptojnë njerëzit çfarë do të thonë stalker. Jo, nuk ka pasur. Pra një person që të shkruante gjithmonë kështu, nuk e pas në këtë rast. Nëse ndodh diçka. Ja kthejnë keq direkt këto. Ah, okay. S'kam që dua. Pra ai nuk të bën pastaj, nuk hap account tjetër, pastaj të shkruan me account tjetër, pastaj hap një account tjetër. Po janë muhabete të vjetra, janë kaluar. Apo kanë ikur tash këto. E më nuk ndodhe më të gjëra në 2020 në Nobur. Qa janë të pyte? Kush mi ka shkoj edhe këto? Okej, në regu. Tashi, kjo është një pyte që më nuk besoj se ti do të tregosh të vërtetën, edhe sigur ta kesh bërë, po tu në Shqipëri do më thënë dijet që ka shumica e të quajnë VIP-ave të Shqipëris, blejnë followersa. A ke bler edhe ti followersa? Jo, absolutisht nuk kam bler. Unë i kam fituar me giveaway, normalisht janë lojra që bëhen në Instagram, edhe me sponsorizime. Okej. Okay. Shumë e thjeshtë për të fituar. Aja sugjeron këtë për shembull të tjerëve, ata që po na ndjekin sot? Absolutisht, pse po, nëse kanë dëshirë. Për thjesht të tregojnë për shembull të blenja 30,000 aty dhe duken sikur ja kam shumë. Nëse kanë dëshirë. Edhe pse mund të jenë nga Bangladesh ose. Kuptohen që janë fake. Okej. Okay. Me që për shumë të, për shumë, kam qenë njerë në makinë me një të afërmin tim që jeton e një Itali, po a ishte shumë i ri e këshu. Edhe i mbaroj bateria telefonit. Edhe më ashtë i mbaroj bateria telefonit, nuk mund të kontrolon dhe do të aktivitetin e vetë në rritet sociale. Edhe udhëtimi zgjas diku ke 1 orë gjysmë, edhe derisa ta arrinim që ai ta vendoste përsëri në charge telefonin e vet, pra ta karikonte përsëri. Dhe nuk e di sa do më besoj njerëzit, po filloi të qante. Ti për shembull sa shpesh e shikon Instagramin tënd? Edhe a do qaje nëse për shembull do kishe shkuar për një trip në mal për shembull edhe do të mbaronte ajo edhe s'do e shikoje dot Instagramin? Okej, okay, un për Instagramin kam qar. Ke qar? Po, në momentin kur më kanë vjedhur, s'ja u tregova. Po. Por që nuk është se jam e fiksuar të rritë shikoj, do më thënë, kam qënë fillim fare, do më thënë, shikoj asa like më kam bërë, kurse tani nuk është se jam e fiksuar, thjesht edhe një foto e shikoj në bas 2 orësh, mm-hmm, se vare dhe nga punët e tjera. Nuk është mëruar një profesionistë, tashi. Po nuk është se jam e fiksuar, do më thënë. Tashi, ne e dim të gjithë se qa duan të gjënë shqiptarët në përgjithësi, duan të din, ose sa para ke fituar ti ose sa ka qen pagesa më e lartë që ti ke marr. Për shembull, mund të marrim kështu se jo para, për shembull, të përmuajshme, po të marrim për shembull një tek, për shembull, sa. Nuk flasim me shifra, sepse nuk është, jo çdo blogere ka... Po të regoj me thoi, për shumë, ka marrë 500 euro, nga filan, mos të thoi biznesin, për shumë, ka marrë... Unë nuk duhet të ndikoj dhe të tjera, të kështu që, asë ato të ndikoj nga mua. A nuk e të regoj? Ka atë të vetëm, po. Ja. Jo, se ja kam, a fërët lutem të kamerat, të kajot, ole fërët lutem edhe thoi, vjen keq, nuk e të regoj dhe. Ja, jap shpjegim atyre se unë për shembull, okay, unë e di pak a shumë, unë e di, fiksoj edhe mua, unë e di au se më vonë. Okay, tashi, do na tregosh në një histori, për shembull, kur keni qënë duke bërë në i foto, për shembull, kemi parë që ka qënë një gocë, nuk e di në Turqim, më duket, dhe ka rënë, nuk e nga katë i dytë, duke tentuar që të bënte foto për Instagram, ose kështu. Ka ndodhur në një incident
në të cilën ti, për shembull, në momentet që ke dashur që të krijosh pra këtë content për rrjetet sociale, ti ke rënë nga shkallët ose ke grisur në fustan ose ku diun çam? Jo, incidente të tilla nuk është se më ka ndodhur, duke qenë se jam pjesë e një agjencie, kam gjithmonë me vete njerëz që më ndihmojnë. Mhm. Je pjesë e një agjencie? Po, Grace Model. Po, okay. Perfekt. Dhe kam pasur vetëm një problem, do bëja një shooting për një koleksion. Dhe më ndodh që okay, flokët i bëm ashtu si duheshin dhe gjatë rrugës prishën, domethënë, dhe aty nuk ishte, nuk mund të rregulloheshin dot. Si e zgjidhe pastaj për ato gocat, sepse ne çuna për shembull nuk e kuptojmë fare domethënë këtë pjesën. Nuk e kuptojmë edhe nuk është u prishën flokët, e ke parë? Po gocat për shembull e kuptojnë, është tragjike, më kupton? Për shembull si e zgjidhe ti? E bëm prapë nga fillimi, ditën tjetër. E bëhet edhe një herë, domethënë iku dita e punës pra. Okej. Audiencën e ke vetëm në Shqipëri, pra në Tiranë apo Tiranë, në përgjithësi në Tiranë, për shembull për influencerat shqiptar në Shqipëri, në Kosovë apo në Amerikë, Greqi, Itali. Pra në vendet ku ka shumë shqiptar, ë? Po i shoh edhe këto. Aty e ke audiencën që të del tek rating atje, ata që merren me Instagram e kuptojnë. Me që nuk më the nga cili post ke bërë më shumë lek ose nga cila reklam ke bërë më shumë lek. Mund më thuash për shembull, a jetohet dot vetëm me të ardhurat nga Instagrami? Për shembull, edhe ne këtu po e mendonim një herë të bëheshim të gjithë influencera, edhe të fillonim se cili domund të postonte gjërat e veta aty në Instagram, edhe të tham të fillojmë të jetojmë vetëm atë gjë. Jetohet domund vetëm me këto gjëra? Është e pamundur të jetohet, vetëm nëse mund të ham rrobat pastaj që marrim nga okay, pra këtu punohet me clearing, pra, dhe ta shpjegojmë. Është pjesa më e madhe me clearing. Punohet okay, me clearing, që ty t'japin rroba falas, ushim falas për të marketuar etj etj. Po gjithsesi edhe kjo është një lloj fitimi, po merr me pak fjalë merr mall, nuk merr lek direkte. Okej. Okay. Pjesa më e madhe normalisht që është me pagesë, por kur e shikon që një biznes është në fillimet e veta dhe normalisht ty nuk të paguan dot aq sa ti do, normalisht që do ta suportosh. Dhe mund të marrësh diçka dhurate, kuptoj. Pra ti kshu i fiton klientët, ti e suporton, ai pastaj jep. Suportoj, pastaj unë jam aty dhe ai është aty për mua dhe. Oh, okay, kjo është shumë e mirë. Më duhet një telefon se e thyva këtë. Hajde. Shiko tash. Po, se ka dalë fundit. Më duhet një iri tash, po. Të kujtohet kur e hapem fillim dyqanin? Isha aty. Kush të ka ndihmuar? Kush ta bëri shitjen e parë? Okej. Okay. Dhe kjo tek pjesa e shitjeve është keq kuptuar pak, domethënë, nga pjesa e bizneseve, sepse na quajnë si agjent shitjesh. Duke qenë se unë nuk kam për detyrë që të shes produktin tuaj, unë kam për detyrë që produktin tuaj, ani nga kamera, tuaj nuk e kam për detyrë ta shes produktin tuaj. Tag dhe ndjekësat e mi ta dinë që ai ekziston. Kaq. E zëm po e pa 10.000 veta, ç'a do maj? 10.000 veta ç'a? Janë shumë. Ne keq kuptojnë dhe ka dhe mesazhe të tilla pastaj që thon. Po ma shitë ti mua këtë bluzën. 10 herë thot, unë do të paguaj ty ose do të dërgoj diçka tjetër. Seriozisht e kanë këta me këtë. E këtë më thënë e kanë kishë kuptuar. Ajde, uap dëngu, për shumë, fillon të. Uap dëngu, e kjo është e Instagram. Ja, u futu në live edhe... Nisë, mos të kalim shumë. Apo... Do me thënë edhe të këpjesa e zgjedhje së fjallive. E kemi, do ishë njëri roba të ishesim të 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 Me thënë të drejtën, duke shënë se gjitha kanë nga një shumë, që e kanë si idhull, me thënë. Por që unë nuk kam asë një, sepse më shumë inspirohet. O, sa të fort e lakde! Më dhe gjotë e rinë fondë. Jo, këtheu nga, përlesë, unë nuk kam asë një, tha, okej? Sepse unë inspirohet ka goca që shikojë në jetën reale. Si mund të bëj një gocë me kap që më pëlqen shumë, apo si është dveshur. A ti ke një shoqëri shumë të hapur, si bie, shumë të madhe, ke një shoqëri të madhe në numër. Nuk fjalë edhe për shoqëri, se dhe... mund të shoh një gocë, domethënë që nuk e njoh, më pëlqen shumë make-up-i saj dhe i studion. Po, i studion. Okej. Okay. Në përgjithësi, domethënë deri diku është okej. Okay. Mendoja se ishte e kundërt atë, domethënë, po në rastin tënd që nga kështu. Okej, tek pjesa e filtrave apo një mënyrë se si mund të dali foto, është okej se gjitha i shohim këto. Se për shembull këtë shqetësim e kemi të gjithë. Kupton? Të gjithë kemi krijuar një shqetësim shumë të madh edhe në shumë shtete, për shembull, është vendosur që interneti është në kushtetutë, është e drejtë e njeriu që të ketë internet, do të thënë. Kupton në shumë shtete. Sepse me atë që jetojnë, kupton? Po
Nëse do kishte me internet e ke menduar çfarë do bënim? Kupton çfarë do bënin gjithta influencerat që nëpërmjet internetit punojnë ose çfarë tjetër? Do vazhdoja studime në një shkollë. Dimë nuk e di çfarë më të bëja. Studime, do aty do t'i kthesh në shkollë, sa? Ose do bëja foto dhe do t'i mbaja në telefon, do t'i shikoja. Në fakt ashtu janë bërë përpara, okay. Po po. Kjo ideja për ta filluar këtë si profesion për ata që për shembull që po na dëgjojnë, si nga të erdhi pra kjo ideja për të filluar këtë punë, pra të zanat si influencer. Mirë, se nuk mund ta quaj punë, por që gjithsesi është pasion deri tash, okay. Unë kam pas pasion që e vogël fotografinë, do bëra pjesë agjencisë, aplikova dhe më mori normalisht rruga, u bëra një fashion model. Pastaj edhe aktore, edhe aktore. Serialit edhe. Si po ecën ky seriali? Seriali ka ecur shumë mirë. Tani jemi me për serinë e dytë, edhe jemi shumë të kënaqur deri diku, por që i kemi akoma më shumë rrugë përpara. Nga familjarët apo nga nëse ke për shembull partnerin tënd, për shembull ke pasur mbështetje nga Po, më ka dhënë mbështetje, vetëm ishte tek pjesa që, okay, deri aty ku duhet, jam dakord, pa e cënuar atë, kështu që deri aty ka qenë. Okay, pra këtu jemi okay, se këtu jemi tash hyjmë në një pjesë shumë interesante. Hyjmë në një pjesë shumë interesante. Pra të deri diku, domethënë, okay, ti mund të bësh çfarë duash, po deri këto janë limitet e tua. Duhet edhe un atë deri tek ai limit jam edhe si karakter. Edhe si karakter vet, kështu që nuk është se ndjen ai kufizim. Është shumë mirë, ja, absolutisht. Okay. Ishim me Jonë, nuk naqëm shumë. Jona, falenderoj që erdhe për intervistën, por lojën pasaj ma konfirmove, dhe ka që kisha unë? Kishe në një gjyti për ne dhe për stafin? Jo, unë nuk naqëm shumë dhe me ju, dhe ishte kënaqësi. Nuk naqëm, është e vërtet. Okej, okay. Atëre, tashi do kemi lojën, me pantonime kush do fitoj nga dy skuadrat, do gjejmë një emër për skuadrën tonë, edhe ja vendosim emrin skuadrës tonë Invictus, vetëm fitojmë, vetëm, do në kusat, atyre tjere dhe ja vëm këshu humbusus atyre, që më në i fjallë që të shqipëruar nga latinishtja, humbusus. Pra, Invictus, që dhe unë me Jonën, me kunder humbusus, që dhe jenë më të trenatë me të Ok? Kurse këtej nga skuadra tjetër kemi gjetë një emër, gjetëm ne me që nuk kanë emër. Nejse, mos ta them atë se është shumë fjalë kështu, ha. Gjeni vetë emrin. Vetë u beftesën timën e. Unë do jem unë, Silvi Fort me Jona Rizaj. Këtej nga krau tjetër kemi Gjan Selin dhe Renaton. Renato, hajde, Renato, kape i cep aty. Okej, në rregull. Pra tash jemi fix, jemi dy skuadra, ne këtej me këta këtej, domethënë ne këtej me këta këtej, okej? Dhe të fillojmë. Loja do jetë lojë me pantonime. Ne do japim një fjalë njërit prej lojtarëve të çaj si e keni emrin dhe një se ne ju shqiptëzuam, ju shqipëruam një fjalë në latinishtja, domethënë morëm të humbësit edhe e bëm humbusus. I viktuset për kundër të pamëshimsh. Pamëshimsh. Atëre kemi dy skuadra, ne do japim një fjalë njërit prej jush, pra njërit prej lojtarëve të skuadrës tuaj, ai do shkojë do bëj pantonime atje kështu, lojtari i tjetrës skuadrës tuaj duhet që ta gjejë. Në çështë nuk e gjen për 60 sekonda, fitojmë ne. Ju do të ndihni të si me pantonime të mos u mbasin. Gjella ty si ka shumë njështë. Ja japi këta një fjallë, ne do shkojmë, mund si do shkosh ti për shumë, ta performosh, edhe... Okej, do vetë edhe unë. Edhe unë ta performoj, edhe ti do më
thuash që çfarë fjalë e çu. Okej, ne do flas do komunikojmë me mendimin. Okej, gati. Gati sot tri. Do ta hapësh kur të shkosh. Mosta shikoj, mosta shikoj kyr, edhe nuk duhet të flasësh, po fole u dogje. Okej, në rregull. Regjia, ndër regjia. Ok, regjia. Është një ndër gjërat të cilët shumica e familjeve shqiptare e ka në shtëpi mundësi çdo javë. Edhe ai thotë nuk e kuptoj. Okej? Vazhdoj tash, vazhdoj. Jo, nuk e di, nuk lejohet me, jo, pantonime vetëm me fjalë, pa folur, pa z. Pantonime që e pa z. Okej. Miz. Drit, dizelon, ça. Nxet. Se gjatë jetë sekonda, ashtë, Shufër, nxet, ça. Fur, ça, është të bun. Elektricitet. Pule degur, ça. Current. Po punë të tashë fillim, të ndaj. Fajse me po ti më pe mua me bish syri që unë janë thash kësaj qa ishte. Ok. Diçka që është në operacion plastik, nuk është është silikon. Okay. Mendim, po ju a falem, ju a falem, ju a falem. Ju a falem të se ja treguam. Baras, baras. Baras edhe ne ju ndimuam. Që Okay.
shiko, shiko që po bëjnë ato. Isha duke bërë prova se ti e di që unë part-time punoj në guzhinë, kështu që... Okej. Piramida. Mungesh. Mungesh, zemë. Edhe njërë. Sa më thjesht, të lutem. Lovë, dashuri. Po që është ajo tre kënë që shumë? Referotu. Kush është ajo? Noizi që më ndorën këtu në skemë, ku këndonë. Qa ishte? Sa bukur! Dhe thasha e... Pasë më talim të këtu që të... Atere. Kështë ndë një të të? Që kopiona jo. Jo, pa merat. Më falë, po fjallë banale lejohet, shef? Banale, nuk është banale, ajo, është një lojë profesioni. Nuk lejohet të regjizori. Ska për bërë. Unë i poshtë. Jo, në vekeshë, unë nuk ishem lartë e poshtë. Duhet të gjej një fjalë që të mundohë një orë, mos e gjej një tërë. Më falë, e nga tronë të tisa, është rama ika, jo, nuk është rëna të ike. Qa bërë rama, mirë është, pas ke fele. Atere, shkruaj vetë. Sepse unë zdoja që vjekish më e morët të kohën tuaj. Më falë, e morët lejnë, apo është emisioni juaj edhe... Vjekish të shi, të jemi të barabartë, para ligjit. Po, do mendojmi. Ku do shkoj ta? Rrugë të mbarë. Këtë se ka i ngropa ty, op, ashtë. Emi, se e shikosh tre brate që kam shumërë? Po jo, më bro. Po si prap nuk, jo po ta themi fikse, po deshe të vitu këtë dimoj. Filon me hë. Zë tri. Po, për në dimoj. Për mi ta në dimoj në të gjuna. Po jo, mi jo s'kaj që se gjuna. Bër janë të pa aftë edhe për në dimoj e qik. Për e mësë 2-0 t'i vëmë, për nuk e 2-0 t'i vëmë. Edhe në qofë se me ndonë që kjo nuk sjarohet, vi unë t'a sjaroj fix. Qofë se me ndonë që nuk sjarohet. E, që mos...
O kameraman, pa, për qikë qikë. Është do një ndim të voskë. Është diçka këshu. Ok, e ke parasysh Ermal Fizullahun dhe Gjikun? Kam bërë një bashkëpunim atë, si ka titullin bashkëpunimi? Jo morë, për fillon me hë. Jo, se nuk kam bërë bashkëpunim Ermali me titullin Hamal. Hai mali me. Regjizor, kafen e këtë kë zyra tjetër. E, atë lambën e ke poshtë. Dhe këtë emisionin mund të marrën në një ditë. Kur Silvi të jetë me pushime në Dubai. Vëtëm shumë të vazhdoni, se kemi dhe dalje të tjera, kemi emisionin tjetër, kemi shumë po. Nga zesa bëllet. Motor. Makin. Po nuk ka zë, shenja shë. Po jo, pra jo, nuk ka zë. Gazi. Tjetre. Ty. Marmita. Marmita, ja, po. Shumë bukur. Krasë në nësë. Në bëjë pyetje sa më shumë që ta kuptosh që objektive. Se jo në mërtuar. E në marrë i këtë. Po i kën koha, po i kën koha. Smajrë të koha, po. Nuk marrë koha akoma, seriozisht? Silvi, më duket se ke dal nga koha. Jo, akoma 50, 51, 52, edhe pak 54, 55, 56, 57, 58. Qa tha? Qa tha? Jo. Po sigurisht. E, po kjo meriton një... E... mbaroj loja, fituam ne. Jo, akoma, s'ka mbaruar akoma. Ah, qa dhoa. Okej, okay, 15 ditje këtu.
Meri ata të shpisës, do shkosh. Okej, okay, haj. Që të ka gjetur, ka di e fendi. Nuk po gjendot fjallën. S'kemi për të gjetur ne. Sigur që do e gjem. Shumë është tjerë. Djel. Hëna. Hën, djel, që ka titër? Italete. Jo i pari, i dyti, tre. Ti marrë gjithë në ratë. Saturni, Urani, Neptuni. Qa? Saturni, Urani, Uran. Këtu qa? Saturni, Uran, Pluton, qa? Uran? Ka them ndrysha? Po ku foli më priti, priti. O, e. Nuk ta gjëmë, ti e bërë me hire shpare. Ku shë pa, pa njëri? Urani, imi të Urani. Do ndryshe gërmat, vëndet. Apo? O Renata. Plak, s'duhet flas, ti të regoj kësaj. Jo se s'duhet flas, më do flas, për qatë më do i qefi mua. As lejohet. Ti të rëgove fjallë i shparë. Po, zotri. E, po të shi. Po, po, pra, shumë vazhdoj të shi. Ne zë, si që se jo. Shoni, vjeki. Jo, po, vjeki ishte që pos fitoj pronari, që do fitoj me? Shu, kaj shku. Qa bërnu? A, bedi. E, me qa kesh? Pa, ati. Qa? Nga beresh? A të shkollin barove? Juridiku. Jo, jam shumë keq. Çfarë thua? Pse? As puna asgjë. Po ta mo ti mos shkolle, le shkollën yra elit ti çista diu. I drau li ti jova ku do të mëson. Dorash nga shtylla umbre bletë. Po çfarë shtylla? Po ja, do nivun kam iku për lezë. Tash ka vënë që kam bërë mos zgjua ti ti bësh ti. Më fal. Se më vjen, më vjen keq se kam tetë vite këtu. A po. Kam si vëlla. Edhe unë kam si vëlla, po kam një profesion për ty. Nuk ka dërmend jam. Ku ti më vjen keq për ty? Po futi kuzhinë. Të futem në kuzhinë, çfarë kuzhinë? Po s'ka kuzhinë. Qa thua? Po jo se s'ben... Po se bera kuzhunje? Po jo. Po jo, më më nga mua. Po më më nga mua ta shi. Po letëm vi gjuna ta që ke unë që shkolla. Lere, do ta mendoj unë sot edhe do ta shikojmë qa do ben. Do të fut kuzhunje. Kuzhunje, arro. Kuzhina? Po. A jo dhe jo. Ka një profesion për ty. Në ka e tërmen nga. Ku të më vjen keq për ty? Do të futin kuzhunje. Ku i kua? Do kjerë më mirë blogger, se sa të rikëtu me mintë. O Silv. Qarë bëna ty ore? Atë vija të them. Po, iko përse kam pun të ashtë jo, përse jam duhet mbaroj një gjë këtu. Të lutem, se vetëm ti mund të mdimosh. E mirë, hajtë, hajtë. E arrosh. Hajtë po shkurt, o? Shumë shkurt. Ha. Mere këte kam blesh të kantinali. Ok, rofsh. E shumë e mirë. Ha, më edhe... Silv. Ti producent. Po. Biznesmen. Njeri i zgjuar. Rofsh, bjeri i shkurt, Renato, ha. Do më dimosh të bëhem model. Blogger, si mund të quaj. Duhet... Blogger.
po, do të kem njerëz të më japin like, të më japin komente, se nuk kam fare fakt edhe. Dua të punë bash blogi. Unë mund. Shiko, që mundesh, mundesh, ore, se kushdo mundet, e kupton? Domethënë nuk është se është në një problem. Tash e rëndësishme është ti ta kesh ndarë mundjen me veten tënde. E ke ndarë mundjen ti? Po. Okay. Dhe ti je personi i vetëm që mund të më ndihmosh. Okej, okay. Tash shiko. Kur fillon një profesion të ri, gjëja kryesore është që të mësosh nga profesionistët, nga ata që kanë shumë kohë që e bëjnë një gjë. Kështu që unë njoh disa blogere që kanë vite që e bëjnë këtë punë, do t'i marrë në telefon dhe do t'i them do ma ndihmoni këtë mikun tim, thjesht ti mos më nxirr keq. Ja, mos më nxirr keq, mos lër namë ato se pastaj do thonë po bëj çfarë më bëre, çfarë KMD etj etj. Mirë? Tamam. Në rregull. Edhe kaq. Pastaj do shohësh me kalimin e kohës a do dali, a do jetë gjëja që ty të intereson apo jo. Mirë? Po kur? Shikoj, gjërat e mira fillojnë direkt. Kështu që unë ti marr direkt në telefon, edhe do t'i pyes, edhe do t'i them që shikoj do ma ndihmoni pak këtë mikun tim. Edhe e di unë, prandaj erdha te ty. Okej. Okay. Kam ka sinjë. Alo. Alo. Po. Po pjes këta orë. Gjansel, po, shiko, kam një mikun tim që do të bëhet blogger. E ke parasysh, është fiksuar, është, a do të ndihmosh pak, do të bësh për mua? Falje. Shiko, unë e di që je impenjuar, po, ta shiko, nuk është se do të marri dhe shumë kohë kjo. Se po mirësha dhe jonën, po ajo e ka fikur. Po i ta telefon e fikur, po, se kisha një problem, në da. Okej, okay, mirë, atëre po i japë numërin të ndunë dhe do të marri këj për në i këshilë, kur të ketë në i këshilë dhe do... Smi? Ska më ofertë. Po mirë, asha dhe. Në regullë. Do të marri në WhatsApp, kur të ketë internet, se nuk ka ofertë. Mirë? E, mirë, mirë, hajtë. Mirë, hajtë. Ča. Okej, okay, hajtë, ča. Pas ka një shokë në vetë, që dashka do bërë blogger. Blogger? Kush është këtë? E, ja, ta shofim njërë, kush do në marrin telefon, si ti? Pak në do në pagoj, apo? Ja, pra dhe kjo punë baroj, edhe tashi ti do t'jap në minun edhe fillo punë me këto, mirë? Edhe hajde ik tashi. Edhe më falë që t'qa dhe në silë. Po ikë. Gota, jam ai shoku i Silvit. Po, po, ja, më tha Silvin, ha? Si mund të ndimoj? E, qarë të bëjmë tash? Po tani, kur tani iso për të pjesën vlogu, do dish kurot, një nisëm me pjesën e kafesh. E, mirë, ti bëjmë këto tash e të qoj foto në WhatsApp. Po mirë, ha, filloj e një edhe më qonë në një foto më vanë. Mollëzat se thash mollëgjët. Shejtan! Kam betur me ndër drejt. Mollëgjët. Mollëzat. E ona! Mirë kam dalë shru? Në qofë se kam dalë bukur? Ma konfirmo. Se ta qoj video se e diun që po ta qova foto nuk dhe kuptosh ta ma me ka. Ose, s'pë ka për këtë punë. Që ti kemi në e qështë tjetër? Ti për veshje ndoshta mos përshtatet më mirë. Me do i thuash në i gjëti? Po ma e pëse i flasë. A, mi hajtë. I shkruar i thuë. Ja, se mori vetë. Alo. E, te i rëti fotua. Po bo, e, shumë skandaloze, seriosisht, nuk bëm për këtë punë ti. Me vërteme. Me vërteme. Me vërteme? E, dhe gjo, për mendimin tim, gjithë një veshje të lezeqme, se mendoj se ka për të decur shumë. E, mira, të vishëm unë tashi. Vishëm unë me, vishëm unë. Do shë vishëm një, pas e do vishëm. E, të qoj foto pra. Tung. Oke, hajde. Hajde se po të presë. Hajde. Ha, që ka? Do gjendë një veshje, ta edhe... Do ju njësë foto. Do e pravon, da? Hajde të shofim dhe një. Alo. E, a i shoku i Silvit jam unë.
Po, pra, po, e pam, edhe në të foton, po shiko, ti nuk kurse ishe kesh, mi njërisha, po, unë mendoj që edhe për pjesë në veshë e mos a bësh. Po, qarë astua ti gote të shimë vjekish, të shimë make up-in e bera të shimë? Ma mirë, provo me një gjë tjetër, për shumbull, në një blogger ullëtimesh, travel blog, për shumbull. Unë u veshë u regulova u bera ti... Nuk mene fare të shimë. Ikë. Po jo, më jo, ti din njerë bëj një shëtitje, shif bëj ca fotot bukra në ca vëndet bukra veçanta, edhe provoj njerë vetën. Duhet hecë shumë, kupton? Hecë, hecë. Në, në, qimë, do gjithë në i vend, se ka vëndë plot. Mirë. Haj. Ca, ca. Alo. Alo, hamo Renato, si po të shkon? Vaj, vaj farë, vaj e spica. Ha, u bërë e blogger. Blogger? Qa blogger më, në bërë kushinjer? Je bërë kushinjer? Ta thaj për të të të, sa për nga për? Falendej shumë ti. Ore, se po të gjoj ca zhur, ma, ti që po për? Uj, në sepi, se më të në fësë qatë, në sepi. Okej, miq. Ky ishte emisioni për sot, ku folëm për influencerat, shpesoj që t'jeni knaqër shumë, ne u knaqëm shumë. Kjo është jeta e Hollywoodit, nga unë Silvi Fort, ju përqafoj fort, dhe shihemi në episodin e radhës, ju përshëndes. Ciao.